Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në koha për të folur. Unë jam Alipja dhe sot do të flasim sërish për temën kujdesi ndaj vetes, duke e parë atë në një këndvështrim tjetër tashmë, që nuk i përket vetëm fizikut ton, por dhe aspektit mendor, shpirtëror apo frymor që duhet të tregojmë ndaj vetes. Në programin e kaluar folëm shumë për kujdesin e shëndetit ton fizik. Vlerësuam të rëndësishme dhe pjesëmarrjen e disa profesionistëve të fushës për të na dhënë këshillat e duhura dhe konkrete për sa i përket temës në fjalë. Si që ishte instruktori dhe dietologja që kishim tëftuar në programin e më parshëm. A sot nuk do të mungojnë këshillat e duhura në aspektin për cilën po diskutojmë sot në studio me pastorin, dy tëftuarit tanë, si një këshilluese biblike të cilët do të na udhëzojnë se si të kujdesemi për frymën, shpirtin dhe mendimet tona. Problematikat që hasim kur marim sulme të ndryshme dhe si mund t'i zgjidhim ato, sa i rëndësishëm është shëndeti ynë mendor dhe frymor. Për më shumë rreth këtyre, do diskutojmë sot në studio me pastor Klodin. Përshëndetje Alivia. Përshëndetje pastor. Dhe me dy të ftuarit tan, përshëndetje Izio. Përshëndetje Alivia. Përshëndetje Artiola. Përshëndetje. Si jeni? Si po ndiheni? Mirë. Pak emocione? Pak. Mirë, më vjen mirë që keni pak. Mund të bëni një prezantim tuaj që teleshikuesit ju njohin pak më mirë? Po. Atëherë unë jam Mariola, jam 23 vjeç. Studioj për menaxhim agrobiznesi dhe jam në vitin e fundit të masterit. Dhe vin nga Berati dhe aktualisht jam në Tiranë te Kisha Guri Themeli të Shqipërisë. Mirë se erdhe. Po Izio. Përshëndetje, jam Izio Qela nga Lushnja dhe vim nga Kisha Fjale Jetës Fjerë. Mirë se erdhe, Izio. Pastor, sot do të flasim për temën kujdesin ndaj vetes në aspektin frymor, në aspektin shpirtëror dhe besoj që jeni shumë i emocionuar për sot. Po, tani shprej më kulej për aspektin frymor se sa për atë fizik, sepse tek pjesa e parë që kishim kur folëm për pjesën kujdesin ndaj vetes në anën fizike, normalisht që pak më folim për atë, kurse në anën shpirtërore edhe Bibla flet më shumë për këtë gjë, kështu që normalisht jam shumë i gëzuar që kemi mundësi për të folur. Ashtu, si tha dhe pastori në programin e kaluar, ne folëm gjatë për kujdesin tonë në aspektin fizik, aktivitetet që duhet të kryejmë apo që kryejmë për të kujdesur për shëndetin tonë. Sot do flasim për aspektin mendor. Juve si e ushqeni mendjen tuaj? Si e ushtroni atë? Po, Arila. Atëherë, si fillim, një ndër pjesët kryesore me ajsa kam vërë unë drejt tani, është pjesa më e rëndësishme është të lexuarit shumë, të mësuarit vazhdimit shumë. Kjo e bën deri në një farë mënyrë mendjen tonë që tjetë akoma të zhvillohet edhe më tej dhe të kërkojë akoma edhe më shumë informacion. Domethënë një ndër pjesët kryesore është pjesa e informacionit. Ne vetë si njerëz mendoj përveç pjesës së trupit që duhet të kujdesemi, kjo të ndihmon që të motivon edhe më tepër që ti të marrësh hapa të ndryshëm, që të mësosh sa më shumë, të marrësh sa më shumë informacion që mendja të jetë sa më e gjallë, le ta themi deri në një farë mënyre. Shumë e vërtetë. Po Izio, po ti? Po, që është Dariola tha që ne pa tjetër që për trupin do të kujdesemi, por Bibla na flet më shumë për pjesën shpirtërore që është dhe pastori e tha. Edhe apostulli Paul dhe Bibla flet kërë Romakët 12 që transformoni me anë të ripërtëritjes së mendjes, edhe cili është i pëlqyeri dhe vullneti Perëndis. Dhe duhet kujdesemi pa tjetër dhe Pali gjithashtu thot që duhet të forcojmë njeri unë tonë të brendshëm. Pjesën tonë, shpirtin, mendimet dhe që shiligu përdor fortesa në mendjen tonë, të mendimeve tona, edhe fjala e Perëndis dhe në bëjt të lirë dhe kam kuptuar që shumë persona të rinë dhe të rinë që unë dhe shqipëllizoj, thonë që, okej, okay, ne duam të njohim të vërtetën, por thjesht marrin nga pastori Zotin dhe nuk e njohin dhe studiojnë Biblën vetë. Personale. Dhe e vërteta do të bëjë të lirë, thot Bibla, nuk do të bëjë pastori, pastori mund të prezentoj Perëndin, por e vërteta, kur ti shkon atje dhe e lexon të vërtetën në brëndësin të ende dhe e forcon njëri unë të në të brëndëshëm, pa tjetër... E kuptoj. Pastor, për juve, si ushqeni dhe si ushtroni mendjen tuaj? Mu më bënë shumë mirë kur kam atë kohën timet, nëse më të përdor fjallin meditimit, pra lexoj fjallin, pastaj meditoj mi shkrimet, edhe janë libra të ndryshëm, pastaj që mu më pëlqen me i lexu, me pakën vështrimet të ndryshme, këta janë si një stërvitje për mendin teme. Ashtë njësaj si që stërvitemi për trupin fizik, ashtu ashtu edhe për mendjen. Nëse ti nuk lexon kur, edhe nuk merr informacione, do të mesësh në një vend të caktuar, edhe mundësisht do bëhesh pak
për tac në zhvillimin e kësaj gjëje, por që për mua është shumë e rëndësishme që të lexoj Biblën çdo ditë, çdo kohë. Tani unë s'po tham sepse normalisht kush do i riçi na shikon mendon që a pastori normalisht është po lexoj pastori Biblën kur shkon me lexu, por është shumë e rëndësishme për çdo person, siç ti edhe përmendë që fjala e Zotit na refreskon mendjen. Por në emisionin puntatën e kaluar, unë përmenda edhe shahun. Mua m'pëlqen edhe me lujt shah, edhe nga një herë me ca miq lëz edhe shah. Një mënyrë mirë për të ushtruar mendjen. Është sport i lezetshëm për mendjen. Pra diçka edhe jashtë anës religjioze, nëse mund ta quaj mos të besimit. Libra të ndryshëm, m'pëlqen shumë me lexu për komedi. Kjo duket sikur me çliron pak nga ato sforcë që mund të kem në mendimet e mia. Edhe kështu që lexoj barcaletat ndryshme apo historitë ndryshme që janë komike, kjo më ndihmon. Kuptoj, kuptoj. Para disa muajsh në fakt, Albinako, koreografi i njohur këtu në Shqipëri, bëri një koment i cili u bëri shumë zhurmë në rrjet në fakt. Edhe ai tha që në përvendbanimet tona nuk ka libra dhe biblioteka, por në çdo lagje ka një palestrë për mirëmbajtjen e trupit. Dhe kjo është shumë e vërtetë në fakt. Nuk e di sa kam në lagjen time sa palestra mund të kem. Sepse tek ne është e turpshme të jesh trutrash, por trup trash. Dhe faktikisht kjo është një koment i cili mund ta hasim rëndom edhe në shoqëri dhe në rrethin ton të përditshëm. Juve si mendoni, si kujdesemi neve për mendjen ton që të jemi trup trash tashmë, jo trup trash. Atëherë është e vërtet kjo pjesa që shumica pothuajse të gjithë njerëzit shohin në fillim paraqitjen fizike dhe gjithë pjesën tjetër dhe fiks për atë pjesë është edhe pjesa e palestrës që njerëzit përpiqen shumë që të arrijnë një fizik sa më të mirë edhe sa më të mirë mbajtur, si e thonë, deri diku. Por shumica e njerëzve harrojnë që përveç fizikut në një moment apo një tjetër dikush persona duan që edhe të njohin se cili je ti si personë vërtet, edhe si kujdeser ti për shëndetin tënd mendor. Dhe disa nga, nëse marrim nga ana personale, unë preferoj më tepër që të kujdesem për shëndetin tim mendor sesa shëndetin tim fizik, sepse ajo është pjesa më e rëndësishme. Dhe disa nga gjërat që unë bëj vazhdimisht janë, siç e thash dhe më parë, leximi sa më shumë librave ose marrja projekteve të ndryshme të cilat të mësojnë gjëra të reja dhe të sfidojnë në një mënyrë tjetër, në një mënyrë apo një tjetër, akoma edhe më tepër. Dhe gjithashtu leximi i Biblës, si thaa pastori, lutja vazhdimisht, edhe kjo më ndihmon deri diku edhe për të ecur pak më tepër, por edhe për të kuptuar deri në çan niveli kam arritur. Një pikë tjetër është edhe përfshirja me sa më shumë njerëz dhe kalimi me sa më shumë kohë me shoqëri të moshës tënd, të moshës sime, të moshës më të madhe për të marrë sa më shumë eksperjenca, këshilla dhe për t'i vënë ato në zbatim në një mënyrë apo në një tjetër. E kuptoj shumë mirë. Po Izian, po ti? Po patjetër që është Bibla prioriteti numër 1, libra që shtarjola gjithashtu edhe aktivitetet të ndryshme, volejbolli, edhe ti është të heqësh dhe të shkakosh energjit negative, por Bibla është e para, pastaj libra. E kuptoj shumë mirë. Mirë, duke qenë se e përmendë pak Ariola çështjen e miqve apo personave që janë më të rritur, ju va keni ndonjë mik specifik i cili ju frymëzon apo e merr dhe si një shembull? Kam disa miq në fakt, por në fakt më bën shumë përshtypje mënyra se si mundohen që të kontrollojnë veten deri diku dhe mundohen që të ndihmojnë të tjerët me aq sa kanë mundësi edhe të ndihmojnë edhe veten e tyre. Domethënë ajo që kanë vënë më shumë re është që fokusohen më tepër tek çfarë do t'i japin tek të tjerët dhe si fillim çfarë do të kenë vetë ata tek vetja e tyre. Dhe më për sa i përpjet pjesës së intelektit, ata kujdesen të imase për informacionin që marrin vetë dhe kujdesen, një ndër pikat e rëndësishme është që kujdesen për tjetrin, në çfarë gjendje është edhe për çfarë ka më tepër nevojë. Dhe kjo më bën, më ndihmon më tepër në marrëdhëniet me të tjerët. Sidomos kur janë mosh pak më rritur se kun ose edhe ata që janë pak më të vegjël normalisht. Po juve Izio, keni ndonjë mik i cili ju frymëzon nga mënyra se si e ushen intelektin e tij? Po patjetër, un kam shumë miq, por një prej tyre jam dhe vetë, jam miku vetë vetës, kur i thonë dhe sa herë që unë shkoj në lutje në përmjet frymës shenjtë, unë filloj dhe inkurajoj vetën time, filloj inkurajoj mendimet e mija, filloj e ripërtëri njëri unë tim të brendshëm.
edhe inkurajoj dhe i them izjo, shiko se këtu je gabim, shiko pa tjetër që kam dhe miq, por vetja ime është e para. E kuptoj. Pastor Klodi, a flet Bibla për këtë çështje si të kujdesemi për mendjen tonë? Po flet, pa tjetër. Një nërë të vajgjët është aja që përmendë i izjo, pra jeni gati për ripërtritjen e mendjes tuaj. Apo se i palë thot, kini në ju njëtët mendime si atët Krishtit, pra mendin e Krishtit. Edhe kur rinë me nënë për këtë gjë, thu, wow, sepse Krishti kishtë ato vetit e veta 100% përëni, 100% njeri, thot fjalla Zotit që ka ardha, dhe nuk ishte shumë e letë për me najtë me Jezusin, dhe me kuptu shpesherë. Shpesherë i flitë të turmave, pastaj i flitë të dëmdhjetve, shpegon të ato gjënë që fliste. Edhe pra ne shumë rëndësishme që me najt me Zotin, me najt me përënin, me najt me kalu ko me fjallin e ti, Zotin a flet çdo ditë, edhe kjo në një mënyrë për ripërtritjen e mendjes, kjo në një mënyrë për të kuptu vullnetin e Zotit, kjo në një mënyrë për të bë një njeri të brendshëm të bukur, sepse shumë rëndësishme, pra shumë, ajo gjë që ne kemi për brenda, do reflektohet se zbën për jashta të këtë tjerët. Pra, është pothuaj se vinë në harmonizë bashkut. Nëse ne ushtrohemi fizikisht, do të dukna që jena shumë mirë. Nëse ne ushtrohemi ana menore, shpirtërore, do të dukemi që dim apo jemi shumë mirë. Dhe, mund pëlqyën të dy këndë vështrimet që ju përdoret, për shumë që përmendë që ndanë me të tjerët. Është një mënyrë mirë për të folë, komunikimi, është sepse tap horizontin mendin, por gjithashtu edhe për t'inkuraju veten, është shumë e mirë, sepse shpeshherë të rrit bin atë kutizën e vetë, thonë, paragjykojnë veten, unë nuk jam i mirë, unë s'di, edhe në këtë mënyrë nuk gjen as shokë edhe shoqe. Edhe është e mirë me i pas të dyja bashkë, paralel, pra me inkuraju veten, por edhe me pas shumë miq, që janë më të mirë se ti, më të mirë se vetja, pra nuk po drejtohem vetëm ty, po kam fjalën, është edhe një këshillë e gjyshit tim, thotë gjithmonë gjej miq, fjalë urt popullore gjithashtu më të urt se veten, edhe unë gjithmonë e kam bërë këtë gjë. E kuptoj. Mirë, në fakt, një pjesë shumë e rëndësishme e mendjes tonë janë dhe ndjenjat, emocionet, edhe ndonjëherë e lidhim këtë dhe me vetkontrollin. Për shembull, duhet ta ushtroj edhe tek vetja ime personale çështjen e vetkontrollit apo të zemërimit, të ndjenjave të cilat nuk janë edhe shumë pozitive dhe të mira për mua personalisht, por edhe për të tjerët që cilët më rrethojnë, për shembull kur jam në shkollë, kur jam në punë, edhe duhet është një luftë e vazhdueshme me të tilla ndjenja dhe të tilla emocione. Duke lidhur pak edhe me pastorin që tha për miqtë, edhe unë si ti, Ariola, përpiqem të mbaj miq që janë pak më shumë të mëdhenj se unë, duke qenë se marr shumë nga eksperjenca e tyre, sepse është e kuptueshme që ato kanë më shumë vetë kontrol dhe kanë një këshill të duhur, një mendim të duhur për të dhënë se si ti duhet i trajtosh disa situata në mënyrën e duhur. Po ju, Ariola? Në një situatë, për pjesën e vetë kontrolit, unë jam munduar që të jem sa më mirë të kjo pjesa, të jem sa më e qetë, duke munduar që të kuptoj se cili është problemi ose cili është thelbi kryesor i problemit dhe më pas të mendoj se cili duhet të jetë reagimi në lidhje me këtë. Nëse marrim ndonjë situatë shembull, domethënë mund të jetë mendoj përveç studentëve dhe ata që punojnë, janë problemet e ndryshme që mund të ndodhin në punë që shumë e lehtë që ti ta humbasësh fokusin edhe të në një farë mënyrë arrim në pikën kur ti nuk di çfarë bën dhe nga vetja. Po, edhe humbet kontrollin komplet. Por një ndër pikat që un mundohem që të bëj sa më shpesh është që të qëndroj sa më i qetë, ta kuptoj se cili është gabimi dhe më rëndësishme është që mos të ngren zërin, edhe gjërat të sqarohen në mënyrë sa më të qetë dhe të bëhet sa më i qartë se cili është problemi dhe në mënyrë të tillë që të gjendet edhe zgjidhja e tij. Sepse në ndonjëherë kur edhe ngre zërin në situatë ndryshme, do të thonë harron edhe nuk kupton që mund ta kesh edhe çifte. Unë kam shumë problem të pjesë në momentin që dikush më ngre zërin, jam okay. E kuptoj shumë mirë. Po ti Izjo, të ka ndodhur që ndonjëherë zemërimi, këto ndjesitë të kenë prishur punë, si më thënë, edhe ty vetë. Po, në fakt, mbaj mend në vitin e parë, para dy vjetësh në shkollë mesme, zisham triste një emër që më nuk më pëlqente. Edhe thjesht më acëroj shumë dhe erdi ke një kohë që ta pastaj dhe si e tregon shëmbullin tënd, edhe më nuk më erdi, por është nevojshme të kemi vetë kontrol, është nevojshme të mbledhim vetën. Po, vetë kontrol dhe është një nërë ato dhëndit e frymës shetë, frytet e frymës, që
jam sigur që për ta marrë si fryt, duhet të rrimë atë që e jep. Sa më shumë këtë gjë. Dhe ne si të krishterë kemi nevojë që të rrimë afër Zotit, jemi të mbushur me frymën e shenjtë. Edhe atje pastaj do kemi jo vetëm vetkontrollin, por paqen, gëzimin e të gjitha të tjera që përmenden aty. Por një nga ato është vetkontrolli edhe është një sidomos në moshën e re, je shumë impulsiv. Edhe shumë kullaj për ta hup këtë si mundësi për ta pas në jetën tënde. Ashtu është. Si mund të kontrollojmë emocionet tona? Si mund të kontrollojmë neve që të jemi gjatë gjithkohës në kontroll të situatës? Mbas jo gjithkohës, por në shumicën e rasteve. Atëherë, si fillim mendoj unë duhet të pranojmë që ne nuk kemi asnjëherë në kontroll të situatës, edhe asnjëherë nuk do të dimë se çfarë do të bëjnë. Domethënë ne kemi një ide se si do ndikojnë veprimet që ne bëjmë sot për nesër, pas nesër ose pas disa vitesh në kohën më të gjatë, por si fillim duhet të pranojmë që ne nuk jemi perfekt edhe ne asnjëherë nuk e dimë se çfarë do na presë nesërmja. Por ajo që më jep në gjithë se marim në aspektin personal, ajo që më jep më shumë mua siguri është besimi, që e di që e nesmja dhe e di që kam më e mirë, edhe siguria që kam. Dhe duke pranuar këtë, mendoj, do vazhdojmë edhe që të kemi, është luftë e vështirë, në gjithë se mund të quajmë luftë, por duke u mësuar pak na pak, duke marrë disa hapa konkret, mendoj se mund të ja dalim duke mbizotruar dhe mbi emocionet. Sepse emocionet janë një ndër pikat, në qoftë se në palestër janë disa pika kryesore që ti do shumë kohë që ti marrësh ose që të dalësh që të kesh një paraqitje sa më të mirë. Atëherë mendoj për pjesën e mendjes, emocionet janë një ndër pikat kryesore që ti duhet të punosh vazhdimisht shumë, të jesh sa më i përqendruar edhe që të mund që të kesh rezultat. Normal që rezultati nuk do të jetë 100% ose nuk do të jetë në një kohë që ti e vendos që pas disa muajsh unë do jem shumë mirë, do ke gjithmonë ulje dhe ngritjet e vetja, por në qoftë se je i vendosur edhe mundohesh që gjithë kohës përpiqesh, mendoj se ja del. Mund të arrihet. Shumë e vërtet. Po Izio, po për ty? Unë mendoj që emocionet janë si një tenxhere presioni, mund ta them shqip, edhe gjithmonë zjejnë edhe ngrihen, ulen, por gjë më e rëndësishme është që ne thjesht ulim atë nivelin edhe thjesht i kërkojmë Perëndisë urtësi që mos t'u dhehiqemi nga emocionet, por t'u dhehiqemi nga besimi. T'u dhehiqemi çfarë fjala e Perëndisë thotë, dhe unë shikoj që në shoqërinë e sot me njerëzit t'u dhehiqen, jo po, unë ndiem që nuk jam i bukur që është dhe pastori e tha, unë nuk ndiem që vlej, nuk kam këtë, nuk kam atë. Por Perëndia ka pajisur me gjithçka. Biblia thotë ke një psalm që ti je i përkryer, je një krijesë e Perëndisë dhe i e përkryer. Prandaj nuk duhet udhëheqemi nga emocionet, por gjithmonë në fjalën e Zotit, sepse ajo është e vërteta dhe e vërteta do na bëj të lirë. E vërtet. Pastor, juve faktikisht e prekët pak më parë se si mund t'i kontrollonim emocionet tona negative dhe si kontrollonit ju konkretisht duke lexuar Biblën, siç thatë, nëse kishte diçka për të shtuar. Jo, ti shpo më nësha e punën e emocioneve edhe i shëtë më nuk, po Jezusi e kishtë emocione, në fakt emocionet e shprehen në mënyrën nga më të nërshme, për shumë, kemë e një moment, të është një nërë vargjët më të shkurë, të thotë Jezusi qau, edhe ishte vargu i parë që unë në kam super mensh, se ishte shumë i letë, shumë shkurë, edhe kjo është një emocion që e shprehe, ne nuk mund të rrim pa emocione, por kur më pëlqej shumë e tenxhere me person, por kur zihen pastaj emocionet, kur ne nuk i shprehim emocionet. Pra Jezusi nuk e majti atë emocion për mërënda, ne u këtë qardi, kishte momente tjera kur thot, unë ndjej dhe mshuri për këto njerës, edhe do në të me ushqy ato 5.000 burra, gra, dhe fmi të tjeret. Pra kishte dhe mshuri, qavi, shkovi ndasëm, pra këta në ato emocionet që në rrëthojnë jetën tonë, edhe ose mori vesh lajmin e keq për shokun, mikun e ti, Lazarin që kishte vdek, edhe ja thanë në kështu si në rrugë, pra ne hasemi, kjo është jetë ajo, në hasemi me këto ndryshime në jetën tonë, që janë tamam si pesha më të rana se sa duhet nga njëherë, që duhet pak sforco për ti përdor, për ti ushtru, për ti mësu, me ditë si mi kontrolu, apo si mi shprej, për emocionet janë një pjesë e pandashme e jona, që nuk duhet t'i mbyllim, nuk duhet t'i mshehim. Dhe pra ne desha mu nalë pak të kjo, sepse shumë të ri
venosin për mos mi tregu këtë. E më janë tan kont të qeshur, po në fakt më rënë në zemër më dhien shumë të lëndum, ose janë shumë të mërzitur, pastaj ka një natyrë krejt ndryshe. Është shumë e rëndësishme për ti ndalë, për ti shpreh këto emocione me të tjerë. Shumë vërtet. Faktikisht neve përballemi në përditshmërinë tonë me probleme të ndryshme, problematika që hasim në shkollë, në punë dhe folëm shumë faktikisht për gjëra të tilla, për aspektin të frymor dhe mendor, por tani do të flasim pak më shumë dhe do marrim pak më shumë këshilla nga një këshilluese biblike, e cila do të na tregojë më shumë se si ti trajtojmë më shumë këto situata problematika që hasim. Jemi në një lidhje faktikisht drejtë për drejtë me këshilluesen. Përshëndetje, mirë se ju gjitha dhe faleminderit për ftesën. Mirë se na erdhe. Mund të bëj një prezantim të shkurtër të ëndin që dhe të njohim pak më mirë të ftuarit, por dhe teleshikuesit që po na ndjekin? Unë jam Mirela Gjoni, jam me profesion psikologe, kam mbi 20 vite që punoj me shërbimet sociale si për gratë dhe fëmijët, merrem çdo ditë me gratë dhe fëmijët e tyre që kanë probleme me dhunë dhe social-ekonomike. Janë situata jo të lehta për të menaxhuar, por janë situata të cilat në këtë kohë që jemi duke jetuar, ky fenomen është duke u shtuar dhe rastet vijnë duke gjithmonë në rritje. Atëherë jeni personi i duhur me cilin do konsumojmë këtë bisedë sot dhe unë po dal direkte në temë, po filloj me pyetjen e parë për juve. Mirela, çfarë këshille keni për të gjithë të rinj? Si mund ta ushqejmë ne mendjen tonë? Së pari, për të rinjt dhe për çdo njeri, është e rëndësishme të kuptojë pse ne duhet kujdesim për mendjen. Pse kjo pjesë e jona është e rëndësishme që ne t'i kemi dhe t'i shtojmë një vëmendje më të madhe. Sepse, së pari, mendja jonë është ajo që në një farë mënyre ne bazohemi dhe qëndrueshmëria jonë e sjelljeve, veprime, punës, marrëdhënies ka të bëj pikërisht dhe i merr stimul pikërisht në mendjen tonë. Për ta thjeshtësuar, për çdo njërin që na ndjek në këtë emision, mendja është si një fush. Çfarë do mbjellim në këtë fush është çështja. Do mbjellim fara të shëndetshme, të mira dhe të rrisim bim të bukra, apo do mbjellim ferra apo me fjalë fara jo të mira, të cilat do na japin si pasojë edhe sjellje qëndrime dhe një jetë jo të mirë. Prandaj unë do thoja, le të kujdesemi për mendjen tonë, që kjo mendja jonë të ketë një qëndrim edhe një mirëqenie të mirë. Në fakt, Mirela, doja të të pyesja edhe si mund të kujdesemi për ndjenjat, emocionet tona në përjetime të ndryshme që përballemi çdo ditë. Në fakt, nëse ne do mendojmë negativisht për veten dhe të tjerë, do mbjellim qëndrime dyshimi, armiqësie, mosbesimi. Dhe në fakt do korrim konflikte, ndarje, izolime, që nuk janë të shëndetshme, po do na çojnë ne në probleme të shëndetit mendor, të cilat do pasojnë pastaj edhe nga problemet të shëndetit fizik. Ka shumë gjëra në fakt në jetë që nuk janë të mira, por që ne nuk e kontrollojmë dot. Por çfarë ne mund të kontrollojmë është që ne të kujdesemi për disa aspekte të jetës tonë. Për shembull, një gjë që ne kemi në dorë dhe mund ta bëjmë është të praktikojmë një qëndrim pozitiv. Çdo të thotë të praktikosh një qëndrim pozitiv për jetën tënde dhe se si të përballesh me sfidat. Unë zakonisht bëj një listë falënderimi. E filloj ditën duke thënë faleminderit që jam gjallë. Faleminderit Zot që kam shëndet të mirë. Zot faleminderit që gjithë familja ime është mirë. Kjo është ta nisësh ditën pozitivisht. Sepse nëse ti e njes duke thënë, edhe liston një sër gjërash të cilat më shumë të bëjnë që qëndrosh në krevat se sa të ngrihesh nga krevati, edhe e nise me këtë edhe vazhdon pastaj duke parë vetëm pjesën ngrihe dhe negative, ajo nuk do të stimuloj ty që ti të fillosh dhe të bësh gjëra. Prandaj të qëndrimi pozitiv, praktikimi një qëndrimi pozitiv për të gjithë ne, është aja. Diçka tjetër që unë të sugjeroja si psikologe është qëndro në shoqërinë e njerëzve që të vlerësojnë në radhë të parë ty, kanë një qëndrim pozitiv për jetën, sepse ata do të nxisin që dhe ti të jesh pozitiv. Ndërsa e treta është lutu dhe medito në Zotin, sepse vetëm aty kjo stuhia e mendimeve negative fashitet. Fashitet
qetësohet dhe ne fillojmë dhe mendojmë që ka shpresë në Zotin për çdo sfidë, për çdo problem. Pasi mos harrojmë asnjëherë, nëse ne kemi një sfidë sot dhe e zgjidhëm, nëse do na dalë një sfidë tjetër. Pra, është qëndrimi jonë ndaj sfidës që bën ndryshimin, nuk është çështja e sfidës, se gjithë jetën ne do kemi sfida, vështirësi. Nëse ne i përqafojmë pozitivisht në sfide, atëhere do kemi një armatim më të mirë për ta mposhtur atë edhe për të dalë fillimtar. Por nëse ne do shkojmë në një luftë pa armatimin e duhur, normalisht ne do dalim humbës. Kjo varet nga ne. Shumë e vërtet në fakt edhe njerëzit klasifikohen në karaktere të ndryshme me cilët hasemi dhe përditë në fakt, duke filluar nga më të qetët tek ato më shpërthyesit, ose në terma të tjerë introvert dhe ekstrovert. A është e mundur që të gjithë të krijojnë vetë kontrol, pavarësisht nga gjendja emocionale, karakteri i tyre, sa e vështirë është? Në fakt, ne si njerëz kemi patjetër karakterizohemi, sepse o nga një qëndrim ose një karakter introvert ose ekstravert. Introvert do të thotë që ne jemi të mbyllur, ekstravert do të thotë që njerëz të cilët janë më të hapur, më shpërthyes, që kërkojnë shoqërinë me të tjerë, duan të qëndrojnë mes njerëzve. Të dy këto ekstreme normalisht që na krijojnë vështirësi në marrëdhëniet dhe në jetën tonë. Prandaj së pari ne duhet të njohim çfarë tipi ne jemi. Jemi një person i mbyllur, i ndrojtur, i tërhequr, apo një person që për çdo gjë ne shpërthejmë, jemi aty, japim patjetër një mendim. Dhe duke e ditur tipin tonë, ne mund të ndërtojmë një set instrumentash që të na ndihmojnë ne në marrëdhëniet tona. Për ta kontrolluar veten dhe për të pasur një jetë të mirë dhe një marrëdhënie cilësore me të tjerët. Diçka që unë i rekomandoj shpesh njerëzve të cilët kam në këshillim ose në terapi është frymarrja e tij. Për një që është ekstrovert, i cili ka përgjigje më një herësh me për çdo gjë, ai ka gjithmonë një zgjidhje, pavarësisht nëse është zgjidhje apo jo. Atëherë frymarrja e thellë e bën atë të qetësoj veten, edhe të di të flas në kohën e duhur gjërat e duhura. Ndërsa për dikë që është introvert, i jep kurajë një frymarrje e thellë. Duke marrë thellë, ai merr kurajë. Okej. Unë mund të them diçka, unë mund të bëj një veprim. Nuk mund të qëndroj kaq pasiv. Ndërsa një instrument tjetër shumë i mirë është lutja dhe meditimi në Zotin për të marrë urtësi se si të veprosh në çdo situatë, se si ta njohësh veten më thellë dhe më mirë, se si të veprosh me urtësi dhe me qetësim në çdo situatë. Mirela, cila do ishte këshilla juaj për të gjithë të rinj që po na ndjekin se si të fillojmë të kujdesemi për shëndetin ton mendor? Duhet ta theksojmë që kemi folur edhe në programin ton, të rinj sot nuk është se i kushtojnë shumë rëndësi shëndetit mendor, më shumë fokusohen tek forma trupore, tek linja, tek muskujt, pra tek shëndeti jon fizik. Si mund të kushtojmë pak më shumë rëndësi shëndetit ton mendor? Çfarë duhet të bëjmë? Cila do ishte këshilla juaj? Në fakt, në rini, në adoleshencë, të gjithë ne kemi pasur ato stuhit tona të mendimeve, të qëndrimeve, të emocioneve të cilat shpeshherë në dalin jashtë kontrolit. Kështu që edhe të rinjë tanë i kanë këto gjëra. Do përballe me këto gjëra, çështja është se si do t'i menaxhojnë. Në fjallë, do t'i menaxhojnë ato dhe do t'i qetësojnë, apo do t'i lënë këto energji t'i vetë shkatërojnë të rinjë tanë. Prandaj së pari të rinjë duhet të kuptojnë që të mbjellin në jetën tyre dhe të korrin, sepse është një shprehje popullore që mua më pëlqen shumë. Mbjell me zgjuarsi dhe korr me gëzim. Nëse të rinjë do mbjellin me zgjuarsi si mendime, qëndrime dhe sjelljet e tyre, patjetër që ato do korrin suksese në çdo veprim të tyre, si në marrëdhënie me familjen e tyre, si në marrëdhënie me shokët e tyre, por edhe nesër pastaj në ambientet të tjera të punës dhe të familjes së ardhshme që do krijojnë. Janë qëndrime të cilat do na ndjekin. Më pëlqen shumë një shprehje famshme. Në fakt një zog sa që kalon sa dhe fluturon në kokën tonë, ti nuk mund ta ndalosh ta. Kështu janë dhe mendimet do vinë. Një zog pastaj për ta lejuar që të bëjë një fole në mendjet tonë, është një vendim që ti e merr. Do ta lesh atë mendime negativ që të ngulë rrënjë dhe të sjellë qëndrime dhe veprime jo të mira në jetën tënde,
apo ta bësh që me fjalë mos ta lejosh dhe ta kultivosh atë mendjen tënde me gjëra pozitive. Merela, së fundmi do doja që ta preknim pak edhe në kontekstin në cilin të rinjt kanë më shumë komplekse. A është turp të konsultohesh me një profesionist të shëndetit mendor? Unë do thoja, a është turp të shkosh tek mjeku? Jo. E njëjta gjë është edhe për psikologun. Mjeku është për të diagnostifikuar dhe për të parë dhe për të ndihmuar, për të marrë terapinë e duhur për një sëmundje fizike. Ndërsa psikologu është të ndihmoj ty në të gjithë sfidat e shëndetit tënd mendor, si të kapërcesh më lehtë dhe të bësh një jetë të qetë dhe të lumtur. E kuptoj. Merela, të falenderoj shumë që ke qenë e pranishme, të falenderoj për këshillat e vëra në kuptimin e plotë të fjalës që na dhe sot. Në program për të rinjt dhe të gjithë ata që po na ndjekin. Të falenderoj shumë dhe të përshëndes. Kënaqësi, kalofshi bukur. Gjithë të mirat. Ishim në lidhje me Mirela Gjonin e cila na dha disa këshilla shumë të vëra për ne në fakt. Sot po flasim se si të kujdesemi për mendjen tonë dhe tani do të ndalemi në një pjesë shumë të rëndësishme gjithashtu të qenies sonë, frymën apo shpirti. Si kujdesemi për shëndetin tonë shpirtëror? Po Izio. Për shëndetin tonë shpirtëror patjetër burimi është përsëri fjala e Perëndis. Ajo është e vërtetë absolute. Dhe më pëlqen një varg Bibël, nuk e di saktësisht ku Zoti thotë, ndoshta kemi barë në shpirtin tonë dhe në zemrën tonë dhe nga gjërat më të ndryshme. Por fjala e Perëndis thotë që e janë dhe silni tek unë dhe ke Pietri, fjala e Zotit thotë që hidhni mbi mua barën tuaj edhe merrni barën time që është e lehtë dhe e butë. Që kështu fjala e Perëndis dhe ta lëm çdo gjë, thjesht i themi Perëndis, Zot, ja ku jam, e sjell veten time përpara frontit tënd, sjell situatën time, sjell emocionet, sjell gjendjen time shpirtërore. Merë ti nën kontrollin tënd dhe puno në brendësinë time. Edhe duke e formuar njeriu tonë të brendshëm në fjalën e Perëndis. Kuptoj Merizio. Po Ariola, po juve si e ushtroni dhe si ushqeni mendjen tuaj? Ashtu siç e tha dhe Izmo, përveç pjesës që diskutuam dhe më parë që të ndajmë sa më shumë të tjerët, pika kryesore duhet të jetë që të lexojmë Biblën sa më tepër, të lutemi sepse një ndër pikat kryesore ne dim që pavarësisht se ne mund të ndajmë me të tjerët, prapë nuk ndihemi plot të plotësuar, plot tamam, domethënë. Dhe një ndër pikat që unë më pëlqen më tepër është pika e lutjes, që të lutemi sa më shumë dhe ta parashtrojmë Perëndis të gjitha gjërat ashtu siç e kemi në mënyrën më të thjeshtë të mundshme, pa u munduar t'ia shpjegosh me detaje fikse ose siç duam t'ia shpjegojmë dikujt, domethënë sepse në momentin që ti unë ia shpjegoj Izios për shembull, unë mundohem që t'ia shpjegoj me detaje duke u munduar pa lënë asnjë detaj të mundshëm, por në momentin që ne flasim me Perëndim atëherë ne dim që ai tashmë e di gjithçka. Thjesht ne duhet që ta rrëfejmë ose ta flasim thjesht sa për të shliruar ne nga vetja jonë. Dhe një ndër pikat që unë kam kuptuar më tepër është që okay, ne mund të kujdesemi për njerëz të tjerë, të masë shumë mund t'i kujtojmë ata, por një personi më i vështirë për të kujdesur është vetja jonë, sepse ne pavarësisht se mund të bëjmë shumë gjëra dhe për të tjerë dhe për veten, përsëri ne kemi shumë situata që ndihemi bosh ose ndihemi vetëm dhe jemi thjesht bëjmë pyetjen ose kur na pyet dikush që na thotë se si ndihesh, thjesht jemi nuk e di. Sepse është shumë e vështirë që të ndihmosh veten tënde që të eci përpara ose që të ndihmosh veten tënde që të jetë tërkohon në një marrëdhënie shumë të mirë me Perëndin, është e vështirë gjatë gjithë kohës, por në qoftë se ti mundohesh që të punosh pak na pak ose të lexosh sa më tepër, edhe një ndër pikat më rëndësishme mendoj unë është lutja që ti e ndihmon te masa anën tënde shpirtërore. E kuptoj, në fakt është shumë e vërtet. Neve e kemi shumë të lehtë t'ju japim mend në jargon të tjerëve, t'ju japim një këshill, shikoj se ti duhet ta trajtosh kështu situatën, ti duhet të bësh këtë, do të bësh atë. Dhe kur vjen puna tek vetja, shumë herë edhe dështojmë fatkeqësisht. Ndaj është e rëndësishme që të kujdesemi për frymën, për shpirtin ton, sepse tashmë çuhemi të Krishterë dhe jemi të Krishtit. Dhe ai na ka dhënë rrugën se si duhet të jemi. Pastor, çfarë thot Bibla për mendjen, shpirtin ton, për frymën? Në fakt, është pjesa më kryesore që Zoti shikon edhe punën. Gjithçka do prishet, bari thahet, lulja fishket, por fjala e Zotit do mesin për jetë. Edhe nëse ne ushqejm shpirtin tonë me fjalën e Zotit, është diçka që do të mesin për jetë. Po e përmend vetëm si
histori, sepse në fakt kisha diçka tjetër për lexu, për këtë gjë do lexoj patjetër, por kujtohet historia e Martës edhe Marijes, kur Jezusi i thot po vi tek shtëpia juaj, si pa pritur, kështu ndalon edhe shkon tek shtëpia e miqve të tij edhe noshta ju e dini, patjetër që e dini, po Marta u prekupu shumë për qënë gjithka perfekte. Edhe kjo mund përshtatet pak me imazhin ton, me paracitjen, çdo gjatë tjetër, me kenë një besimtari i rregullt në ana estetike. Është Maria harroi çdo gjatë tjetër, nuk po nimonte motrën e vet, po ulati te kamti i Jezusit afër dhe po nixhonte, po merrte si një shfunxher që vetëm donte më shumë edhe më shumë edhe më shumë në gjuhë për Jezusit. Kjo ishte ai ushimi i shpirtit, edhe vjen ndërkohë mes gjithë bisedës tang hin ajo Marta prapë thot Maria çe do bë? Jezus a nuk e shef i thot Maria a nuk bëhesh marak i thot Jezusit çe kjo s'po ndihmon hiç. Edhe Jezusi i kthehet duke thirr dy herë Marte Marte. Un kur predikoj për këtë temë përdori këtë fjalën thonë Marte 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 mira. Edhe edhe duket sikur sepse Jezusi ka edhe këtë shprehje me të vërtet po ju them. Pra duket sikur donte vëmendjen e Martës Marte Marte ti po bën diçka shumë të mirë, por ajo që Maria po bën, që ka zgjell për me bën, nuk do t'i hiqet kur. Asaj, adin, që është shumë e mirë, nuk do t'i hiqet kur. Që mendoj që nëse ne dona me ushtru mendin ton, shpirtin ton, kena nevoj me shku të kam të Krishtit. Edhe, që ose mund të lexoj një varg që është shumë inkurajim, tek 1 Korintasve kapitulli 6, vargu 19-20, thotë, a nuk e dini se trupi juaj është tembulli i frymës shajt, që është në ju, të cilin e keni nga Perëndia dhe se nuk i përkitni vetes, sepse u blet me një çmim, për lëvdoni pra në trupin tuaj Perëndin dhe në frymën tuaj që i përkasin Zotit Perëndis. Pra, ne jemi tempulli i Zotit dhe në një farë mënyrë Perëndia na ka kriju, jo thjesht për të qenë një qenie që lëviz nëpër planet, por nuk jena pa një qëllim. Qëllimi jonë kryesor është për të pasë pikërisht këtë marrëdhënie me Zotin, atë kohën lutje me Perëndin, për ta njoftë Perëndin më shumë, Atin më shumë, Abba o At, pra si një person shumë të afërt, pëlqej shumë kur the thoja lutjet e Zotit pa ndërlikime. Kjo është Perëndia jonë, na ndihmon ashtu siç na jena, domethënë është shumë bekim. Patjetër që na kemi nevojë dhe kjo na ndihmon ne për të ripërtri mendjen, ripërtri shpirtin, ashtu si një muskul, edhe vetë anë shpirtërorë, ashtu si një muskul, ka nevojë për ushtrime. Edhe apostulli Paul shpeshherë edhe përmend thot, edhe për mua thot, ashtu si një kalitje, si një atlet, ashtu si një ushtrim. Mua nëse ti dën më u bë fizikisht shumë mirë, shkon një palestër edhe nuk mundesh më u bë atlet me një ditë, me një garë, po duhen ushtrime, mas ushtrime, ushtrime mas ushtrimesh. Edhe apostulli Paul përmend njëta gjashtë edhe për shpirtin. Duhet me lexu pak nga pak, duke shtu kësaj pak edhe një pak tjetër, duke bë pak shumë, edhe duke u lut nga 2 minuta, 1 minutë, 5 minuta. Edhe një miku jem thotë lutja më e shkurtër që kam bërë në herën e jetën time, a kanë kam çu kryte, kam lutur synin e Zotit, sepse ishte si një, atë ke parasysh kur je dakord me një çënje, fe i bën kështu me sy dhe me këtë humorën vesh. Mund të fillojnë me pak, mund të zgjasin deri në një ndamje zemrët me Perëndin. Kjo është shumë e rëndësishme, atë ndihmon shumë për shpirtin tonë. Shumë faleminderit pastor për mesazhin që ndamë. Nëse mund të lexoj edhe diçka tjetër? Po patjetër. Ai pastaj do e myll ne pastorët në fakun e jepet leja për me fol, zor se mbarojmë. Edhe kështu që nganjëherë kur e zgjas duhet të marru pak, por një varg tjetër tek 1 Korintasve kapitulli 9, dy savazhe në fakt, vargu 24 deri te vargu 27 thotë, a nuk e dini se ata që vrapojnë në pistë vërtet vrapojnë të gjithë, por vetëm një e fiton çmimin. Vraponi në mënyrë që ta merrni. Dhe kushdo që merr pjesë në garë kontrollon veten në të gjitha. Dhe ata që e bëjnë kët për të marrë një, e bëjnë kët për me marrë një kurorë që prishet, kurse ne një kurorë që nuk prishet. Unë pra vrapoj, por jo sikur jam i pa sigur, thot apostulli Paul. Kështu luftoj, por jo sikur po rrah erën. Madje e mundoj trupin tim dhe në nështroj, se mos pasi tu kem predikuar të tjerve, të bëhem për të përjashtuar. Edhe që du mu nalë, vetëm pak të këto vargjet ashtë, thot për këtë personin që vrapon, thot, e kontrolon vetën në gjithë shka. Edhe
shpeshherë ne kemi nevojë për me u nal pak me thënë si jam unë në besimin të me Zotin. A me të vërtet jam shpirtërisht mirë, apo pyet dikush në rrugë dhe thotë si mirë, e thu si mules. Ne kemi nevojë të kalitemi, të vrapojmë edhe jo për një kuror që humbet, ndryshket, prishet, po për jetën e përjetshme, deri në ditën e fundit. Dashur miq, ne do të jemi duke rënd, duke vrapuar drejt perfeksionit që është në Krishtin, atij imazhit që është imazhi më i përkrym për jetën e secilit prej nesh është Jezusi Krishti. Edhe kjo ndeshje më e mirë. Jo, shumë faleminderit pastor sërish, edhe ju thatë që ndonjëherë pastorët e zgjasin, por për ne është ajka e bisedës sonë, mesazhi që ndani në fund me ne, kështu shumë faleminderit. I falenderoj edhe juve që keni qenë të pranishëm, shumë faleminderit Izio, faleminderit Ariola, për gjithçka ndat me ne, mendimet tuaja, këshillat tuaja, ju falenderoj. Është një fakt se ka një betejë të vazhdueshme në fushat fizike, mendore dhe frymore të jetës. Shëndeti është drejtpeshimi midis pjesëve fizike të trupit. Për të patur një shëndet të mirë, duhet të kem një fuqi të mjaftueshme të brendshme për të luftuar gjërat e jashtme. Nëse kam fuqi të mjaftueshme të brendshme për të luftuar, unë ndihmoj për të prodhuar drejtpeshimin e nevojitur për të patur një shëndet të mirë. E njëjta gjë funksionon edhe për jetën mendore. Nëse dua të ruaj një jetë të fuqishme dhe aktive mendore, duhet të luftoj. Dhe frymërisht vlen po e njëjta gjë. Shenjtëria është drejtpeshimi mes natyrës sime fizike dhe ligjit të Perëndisë të shprehur në Jezu Krishtin. Kujdesi ndaj vetes në aspektin frymëror dhe mendor nuk duhet nënvlerësuar. Përkundrazi, le të ushqejmë mendjen dhe shpirtin ton me gjërat frymërore çdo ditë, duke u kujdesur kështu për shëndetin ton në të gjitha aspektet e tij. Kemi ardhur në fund të programit të dashur miq. Ju falenderoj që na keni ndjekur. Ju le të takojmë herën tjetër me temën e radhës. Deri atëherë, miru takofshim.